Pyetja e cila vijon thot, a duhet të këndoj me zë namazet farze? A duhet të këndoj me zë në namazet farze, të cilët i fali në shtëpi? Pra njëri i cili s'ka arrit të fal namazin me xhamat. Namazet farze. A është obligim ai që të lexon me zë apo nuk e ka obligim që të lexon me zë? Kjo është pyetja. Pra dietar ka ndryshuar mendimin e tyre. Po ne inshallah do të përpiqemi të përgjigjemi me atë të cilën mendojmë se është më saktë. Ai i cili e fal namazin, kena për qëllim namazin i cili falet me zë dhe është ai namazi natës. Pra namazi sabahut, namazi akshamit dhe namazi jacijës. Në namazin akshamit dhe jacijës direqat e parë, pra normal se obligohet imami të lexon me zë, që ata që e pasojnë të ndëgjojnë leximin e Kuranit Kerimit. Dhe kjo është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ai i cili falet në vetmi, kanë thënë dietarët, ban ai që të zgjedh, si don të lexon me zë të ngritur, e si don të lexon me zë të ult. Cila është më e preferuar në namazet që lexohen me zë, të lexohet me zë përderisa nuk i pengon të qertë. Ndërsa nëse i pengon të qertë, më e preferuar është që të lexon pa zë, Allahu subhanehu ve te më mirë atë.